Kanë vijuar punimet për ndërtimin e arenës kombëtare të futbollit. Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë publike pamjet më të fundit nga impianti i ri. Me këto ritme pritet që stadiumi të jetë gati për eliminatoret e kampionatit evropian. Vijojnë punimet me ritme të shpejta për ndërtimin e arenës kombëtare. Federata Shqiptare e Futbollit ka publikuar edhe pamjet më të fundit nga impianti i ri ku duket qartë se tani kanë përfunduar pothuajse të gjitha punimet për ngritjen dhe veshjen e tribunave si strukturë. Pas mbylljes së të gjithë punës me betonin dhe hekurin pritet që të pastrohet pjesa e fushës nga materialet e ndryshme për të nisur me shtrimin e tapetit. Me këto ritme pritet që stadiumi të jetë gati për eliminatoret e kampionatit evropian.